Rreth 20 studentë dhe profesorisë të rinj të Ballkanit Perëndimor, Kosovë, Shqipëri e Bosnjë-Hercegovinë janë akomoduar për 2 javë në Gjirokastër për të marrë pjesë në kampin rajonal të restaurimit që organizohet nga Trashëgimia Kulturore pa Kufi. Pjesëmarrësit po ndjekin një program rigoroz që ndërthur teorinë përmes leksioneve dhe punës praktike nëpërmjet ndërhyrjeve restauruese në monumente. Për restaurimin e ndërtesave po përdoren materiale dhe teknika tradicionale, dhe çdo ndërhyrje do të ndihmojë drejt për drejt pronarët e monumenteve, që në shumicën e rasteve i kanë braktisur ato. Këtë vit në kampin e 31 rajonal të restaurimit, ndërhyrjet janë fokusuar në 3 banesa monument kulture të kategorisë së parë: banesën Angoni në lagjën Dunavat dhe banesat Jaha u Babaramo dhe Toro në Palorto. Elena Mamani, zëvendës drejtore e fondacionit CHVB, pohon se paralelisht po punohet edhe në qytetin e Beratit. Ne kemi është javë e parë që studentët nga edhe profesionistët nga rajoni Ballkanit kanë ardhur në Gjirokastër. Kemi 22 student nga Shqipëria, Greqia, Maqedonia, Malezi, Bullgaria. Dhe ata po punojnë në janë të fokusuar në 3 monumente, po janë të ndarë në 4 grupe të ndryshme dhe punojnë tek Banesa Angoni, që është monumenti kategorisë së parë me restaurimin e çatisë dhe të suvas Odës së Mirë të Dhomës. Punojnë te Banesa Babaramo me restaurimin e fasadës së banesës, edhe kjo është një ndërhyrje e dytë që po bëjmë në atë shtëpi, se para disa vitesh kemi ndërhyrë dhe në Odën e Mirë në restaurimin e suvas së Odës. Punojnë gjithashtu edhe me portën e Banesës Toros, që kjo është një monument i kategorisë së parë. Këto ndërhyrjet janë të fokusuara, si thamë, në monumente, në ndërhyrjet dhe fokusohemi që të përdorim materiale tradicionale dhe përdorim të njëjta teknika siç janë përdorur në periudhën kur janë ndërtuar këto ndërtesa, në mënyrë që të mësojmë të rinjt që të respektojnë vlerat e monumenteve, teknikat e vjetra dhe materialet, po gjithashtu në një farë mënyre ndërgjegjësojmë pronarët e monumenteve për vlerat edhe për mënyrat se si ata duhet çdo ditë të mirëmbajnë monumentet në të cilat jetojnë, por edhe në një farë mënyre ruajtjen e teknikave tradicionale të ndërtimit, të cilat gradualisht janë pak ata njerëz të cilat akoma i përdorin dhe i mbajnë mend, dhe shumë e rëndësishme që t'i kalojmë dhe në brezat e rinj në mënyrë që t'i ruajmë dhe ato si vlera kulturore të paprekshme që themi, por edhe të ruajmë dhe të mirëmbajmë sa më mirë monumentet. Kampet rajonale të restaurimit kanë për qëllim të kryejnë ndërhyrje restauruese në ndërtesat historike, në nevojë të vlerësojnë dhe të ruajnë trashëgimin kulturor të përbashkët, gjithashtu të edukojnë brezat e ardhshëm të profesionistëve në fushën e restaurimit dhe të ndërtojnë ura bashkëpunimi nëpërmjet trashëgimisë kulturore në rajonin e Ballkanit, por edhe më gjerë.